Hajde, davajte, hajde, na karen. Edhe për kundërsia dhe së pajishme, bërtikjeve, fyërjeve dhe përpjekjeve për sulm fizik ndaj shërbimeve kufitare maqedonase nga ana shtetasve bulgar, Ministria Jashtme Bulgare reagoi për veprimin e policisë në pikën kufitare Deve Bajr, atje dje për shkak të rënjes së sistemit, ka ardhur drejt ngjecja në kalimin e kufirit, pas shka shtetasit bulgar kanë filluar të bërtasin dhe t'i ofendojnë nënpunësit policor, nërsa ka pasur përpjekje për sulm fizik. Policia në Deve Bajr ka arrestuar 3 persona dhe u ka shqiptuar dënim prej 300 euro dhe 3 vjet ndales për hyrje në Maqedoni. Në lidhje me këtë, Ministria Jashtme Bulgare në bisedë e ka thirrur edhe ambasadorën maqedonase në Sofje, Agnesa Rusi, ndërsa në kumtesën e publikuar akuzojnë se sjellja e autoriteteve maqedonase ka qenë nënçmuese dhe e papranueshme për popullin bulgar. Ministria për punë të jashtme definon sjelljen e qeverisë Maqedonisë së Veriut si nënçmuese dhe të papranueshme ndaj popullit bulgar dhe Republikës së Bullgarisë. Veprimet e autoriteteve të Maqedonisë kanë bërë dëm serioz procesit të kthimit të besimit. Kemi informacione për rrëdhunën nga ana e autoriteteve kufitare të Maqedonisë së Veriut. Njëkohësisht në Shkup u bë përpjekje befasuese, por e pasuksesshme për kufizimin e numrit të delegacionit zyrtar bulgar gjatë kohës së çndrimit në Kishën Shënspasi. Ministria Jashtme e Maqedonisë me përgjigje se individ dhe organizata nga Bullgaria vazhdojnë të shprehin pretendime territoriale dhe të lëndojnë ndjenjat e popullit maqedonas, ndërsa përndodhit në pikën kufitare thonë se Sofia nuk ka bërë asgjë që të pengoj individ që të provokojnë dhe të ofendojnë ashtu siç ka ndodhur në pikën kufitare Deve Bajr. Republika e Bullgarisë nuk ka bërë përpjekje të mjaftueshme që të pengojë veprimin radikal të individëve në pikën kufitare Deve Bajr që të ofendojnë dhe ushtrojnë dhunë ndaj nënpunësve policor kufitar të Maqedonisë së Veriut në përputhje me protokollet për punë dhe standardet e BE-s për menaxhim të suksesshëm me kufit. Një pjesë e personave që prishën rendin dhe qesin publike u arrestuan dhe u nxorën para gjykatës kompetente ku janë shqiptuar masat adekuate. Ministri i Brendshëm Spasovski vlerësoi se veprimet dhe sigurimi i vetë ngjarjes, por edhe në pikat kufitare ka qenë në nivel të lartë. Më lejoni që të jap mirënjohje dhe të dërgoj urime për profesionalizmin dhe përkushtimin nga ana e njësive organizative të Ministrisë së Punëve të Brendshme për realizimin e shkëlqyeshëm të planit operativ në pjesën e mirëmbajtjes së sigurisë gjatë kremtimit të ditës së linjës së Goce-Delçevit, si paravarit të Delçevit, te Kisha Shënspasi, ashtu edhe në pikat kufitare. Policia e Maqedonisë në lartësi të detyrës me sukses ka realizuar këtë ngjarje me nivel më të lartë të sigurisë, shembull eklatant për atë se si vepron policia e rangut evropian. Nga VMRO DPMNE përsërime kritika për organizimin e shënimit të 151 vjetorit të ditëlindjes revolucionarit Goce Delçev. Skandaloznata organizacija za obeležuvanje to narađanje to na Goce Delçev e najsilen dokaz deka vlasta je odlepena od realnosti i deka se plaši od narodot. Ovali se plodovite na prijateljstvot. Helikopteri, borni koli i barikadi. Dogovorot za prijateljstvo e zatrujeno drvo, a zatrujenite plodovi eve ги gledame denes. Во одбележувањето на раѓањето на Гоце Делчев се виде неспособноста на власта на Ковачевски Ахмети, каква ја гледаме во секој еден сегмент од државата, која е во распаѓање. Ndryshe, dje u shënua 151 vjetori linjes së Gocë-Delçevit në Kishën Shënspasi, ku është vari i tij.